Kjo kolon automjetësh nis në fshatin Stanov, se vazhdon në Novosel të Majunit, Pestov e deri në Vushtre. Ky kaos i madh trafiku në këtë rrugë magjistrale po vazhdon për disa muaj radhazi. Prej se ka filluar vera, qytetarët e kësaj pjesë po përballen me këtë kaos në komunikacion. Këtë kaos e ka shkaktuar edhe fillimi i këtyre punimeve këtu prapame, fillimi i punimeve të këtij rrethrotullimi si dhe fluksi i madh i veturave të qytetarëve të ardhur nga Vërgata. Gazetësit e automjeteve dhe qytetarët tjerë ndjejnë neveri nga kjo gjendje vazhdueshme e trafikut në këtë magistrale. Që 3 orë po presëm për e në Voselë, dhe rishtu që 3 orë dhe rërëm që të rrasë që tu avë boshtërën kja Kosova, që është. Isha me mujtë me thonë dhe që ajme dhe të hajë që në ka gjithë. Katastrofë, pasha zoti katastrofë, barum, barum. Asë ka shtetë, asë posë barum, katastrofë. Kjo rrëti këtu, im për boshtërët, dojmë për anena, për më shku për Prishtin, kjo është rruga ngushtu. Pej që tu i po blokohet që një mujtë që shtim të jekë. Prishtin, një travicë rruga vetëm që ata që nuk hinë në qytatë boshtri, do të makohet në kaluaj. Se me gruqyre ku ka ngushtu të këtu e du i ka ngushtu të rrugën. Kesh marre, për këtë veqime i zinu rrugët. Disa prej qytetarve fajsojnë pun kryesit për zvaritje në punimeve. Po vinë qëta bashkadhetarët për në udhime se këta. Ta faktikisht po vinë më knasë, ko njo në logaretet të autobane atje. A duhet me ditë kujna pjallojnë, kujna qysh po punon pak me për cilë, se jo veç kene shka kur zdolin me për cilë, se s'kam faj asta punëtorët, unë si fajsoj këta. Po në faktikisht unë pe fajsoj atat që duhet që jenë kompetent, kujna ja kanë dhonë edhe pak me për cilë, se është gjuna. Por kompania punkryese thotë se nuk është faj i tyre për këtë të lovi. Këm fillu para javën e kalunë me asfalt, nesër të përfundojnë. A do të dirohet kjo rrethrotullim për qarkullim? Po, nesër dirohet. Gjatë punës në teren e kuptuam se një mosmarveshje ndërmjet komunës së Vushtris dhe Ministrisë së Infrastrukturës është bërë hendek për projektin e këti rrethrotullimi. Projekti rrugës magistrale Vushtri-Mitrovic me gjas nuk do të përfundoj edhe për një kohë pasi që autoritetet ende nuk e kanë zgjidhur çështjen e shpronësimit të tokave ku do të ndërtohet magistralja.